dita nga ajo që janë përpish që eliminimin e Kur'anit të shenjt nga zemrat e besimtarve. Pra Kur'anin janë përpish që ta eliminojnë dhe shumë mire kanë ditë se eliminimi Kur'anit pa fjalët e Kur'anit, vargjet e Kur'anit, ajetët e Kur'anit, është e pamundshme. Për shkak se e kanë ditë se Allahu Azza wa Jalla rojtari tyre. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbrit Kur'an i Kerimin dhe ne do ta ruajmë. Mi po çfarë kanë bënë me Kur'an i Kerim? Pra e kanë ndaluar mësimin e leximit të Kur'anit. Dhe ju shumë mirë dinim se një pjesë një kohë ne kemi marrë që ka qenë i ndaluar të mësohet Kur'ani i Kerim. Dhe për fat të keq, sot ku Allahu na i mundsoi që ta mësojmë ne Kur'ani i Kerimin, 20 vjet udhëzim ende nuk e kena shfletuar dhe nuk kena menduar ta mësojmë Kur'ani i Kerimin. Ndërsa sa burra janë ekzekutuar për këtë Kur'an, sa njerëz janë maltretuar për mësimin e këtij Kur'anit. Nipat e tyre sot janë ata të cilët kanë aftësi të mësojnë çdo gjuhë, kanë aftësi të lexojnë çdo shkronjë, përveç se librin e Allahut Azza wa Jall nuk janë të aftë. Për këtë arsye dije se e vetëm ankesë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam do ta bën ditën e gjykimit është për një pjesë të ummetit, që pejgamberi Allahut qajti për to, udhim për to, mirë po dhe vetëm njerëz që meritojnë që të ankohet pejgamberi Allahut para Allahut ditën e gjykimit, kush janë ato? Inna qawmi takadhu hadha al-Qur'an mahjura. Një pjesë e ummetit tim e kanë braktis librin Allahut. E kanë braktis librin Allahut. Pra mos fletimi Kur'an i Kerimit, mos kuptimi Kur'an i Kerimit, mos gjikimi me Kur'an i Kerimit, mos veprimi me Kur'an i Kerimin, është projekt i huaj, nuk është i joni. Dhe kur e ponë se s'kanë mundësi që ta eliminojnë krejtësisht Kur'an i Kerimin, Kur'an i Kerimin e shëndruan për të vdekur. Kur'an i Kerimin janë ata mësusit e tyre që jam mësuan njerëzve që ku të ndëgjojsh Kur'an i Kerim në veçantin botën arabë. Nëse i ven rasti dikujt me ndëgju Kur'an, pyqen e parë thotë mësë ka dek dikush. Për çkak se Kur'an i Kerimin ja shef hoxalarve në nësjet lakur, vetëm ku të vdese dikush me jaquni hatë. Apo Kur'an i Kerimin e kanë shëndru në nuska. Pra kja është projekt i armiqve të Allahut që Kur'an i Kerimi mos ta ketë rolin e vetë. Dhe kështu ata kanë pohuan publikisht dhe kanë thonë se s'kemi mundësi që ne ta kontrollojmë botën arabe apo lindjen e mesme përderisa Kur'ani i Kerimin e kanë sistem të jetës së tyre. Çka duhet me bë? Duhet ne me ja largu Kur'ani i Kerimin nga ato. Duhet që eliminimi i praktikimit të Kur'ani i Kerimin nga ato që të i kena më të letë të i kontrollojmë këtë botë. Dhe kështu kanë vepru dhe veproj. Pra ta në që ditë shme ashtë, një njeri përpiqet të një jetën e vetë, që ta përpilon një kushtetut, që të vepron me atë kushtetut, e ku të dese, gjalli vetë shkone therë, o gjërë me jalizu Koronin, po ledzonja mara kushtetutën e këti, ledzonja regulorën e ti, që ta një jetën e ka hargju jetën e vetë, duke përpilu kushtetuta, ndërsa ku të dese të tëtë ledzonja Koran i Kerimin, mos ke ledzoni kushtetut. Pra të leo të ndërsh. Projekti huaj dhe jo jon, a që të eliminohet libri Allahut, jo krejtësisht, po Kurani i Kerimit të lexohet vetëm në rastet e manifestimeve apo rastet e ceremonimeve të vdekjes. Për këtë arsye, i jepshin lek më të madhe ata që e kanë zonin më të bukur, ata të cilët e ngritin zonin më larg në rast manifestimit dhe me kaç mbaron. Kjo nuk i pengon askujt. Po kush i pengon? Ti të jetojsh me Kur'an i pëngon. Ti të mësojsh librin Allahut i pëngon. Ti me anë ders me kuptu fjallën Allahut që ka dasht Allahu Azza wa Jall me urnu dhe me ndalu kjo u pëngon. Për këtë arsye ata të cilët tentuan që Kur'an i Kerimin ta izolojnë janë armiqtë të Allahut të jashtëm që e krinë detirin të mërenshmit. Disa me qëllim e disa pa qëllim. Për këtë arsye ne duhet ta kuptojmë se Kur'ani i Kerimit është sistem jetë. Allahu Azza wa Jall nuk ka dashur nga ne që të lexohet Kur'ani i Kerimit që ka thonë Hasan al-Basriu ti nxjerr fjalët apo recitimit të Kur'anit i Kerimit sikur që i nxjerr sikur që
Inzel numra tora, numra të veta, apo sikur që inzel arme plume të vet. Ti inzel shajetet e Kurani Kerimit, ndërsa mus kuptojsh asgjo prej Kurani Kerimit. Të lexoj fjallën Allah të azogjel fa namazin ti si e në gjami. Të lexoj fjallën Allah të azogjel jep në zekatin, ndërsa ti haber me zekatin s'ke. Të lexoj fjallën Allah të azogjel, se nëse vjen Ramazani të agjeronin, ndërsa ti s'ki haber me ta. Pra Kurani Kerimi nuk ka arë për ketë.